Dhe shumë kohë më zhvilluar ndonjëherë në vendin tonë. Po saktë ushtrimi fushor Defender Europe 25 është një ushtrim vjetor, është ushtrimi më i madh që Shtetet e Bashkuara e realizojnë në kontinentin e Evropës. Këtë radhë, ky ushtrim do të shtrihet me 3 zona kryesore në Evropën Veriore, Evropën Qendrore dhe Evropën Juglindore, ku bën pjesë edhe vendi ynë. Do të marrin pjesë gjithsejt 25.000 trupa ushtarake nga 29 vendet të NATO-s, kurse në zonën e Evropës Juglindore, ku merr pjesë pra edhe vendi ynë, edhe si vend që ka dërguar edhe dërgon trupa në ushtrim, por edhe vend Nikoqir, do të jenë 12.000 trupa, cilat do të jenë nga 19 vende të NATO-s dhe vende partnere. Me të vërtetë kjo shënon një arritje të jashtëzakonshme për vendin tonë, për faktin që ne po vazhdojmë të jemi pjesë e ushtrimit Defender Europe, po vazhdojmë gjithashtu të jemi vend Nikoqir, këtë rast jemi shteti i mes shteteve 18 që janë vende Nikoqir të këtij ushtrimi, dhe çka është veçantia këtë radhë, është fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë besuar në Republikën e Kosovës që të jetë Nikoqir edhe i komandës e cila do të drejtojë gjitha ushtrimet dhe aktivitetet në regionin e Ballkanit, pra në Evropën Juglindore. Sot ne patëm rastin që së bashku me General Jasharin të vizitojmë pikërisht komandën taktike të divizionit 28 të Këmbësorisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që është i vendosur në aeroportin e Gjakovës, së bashku normalisht edhe me kontrollin e lartë të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Dhe ky divizion, pra kjo komandë e këtij divizioni do të drejtojë me të gjitha aktivitetet që do të ndodhen në Ballkan, dhe patëm rastin të takojmë generalin, komandantin i cili drejton divizionin 28 të Shteteve të Bashkuara dhe që ishte prezent sot bashkë me ne dhe pati fjalët më të mira për mikpritjen edhe për organizimin që vendi ynë, Republika e Kosovës, Ministria e Mbrojtjes dhe Ushtria e Kosovës ka bërë në mënyrë që ky ushtrim të shkojë ashtu siç ishte edhe planifikuar. Përveç normalisht në Evropën Juglindore, thashëm më herët, ky ushtrim do zhvillohet edhe në 2 zona të tjera, në Evropën Qendrore dhe Evropën Veriore, por fokusi i Ministrisë së Mbrojtjes dhe fokusi veçanërisht i Forcës së Sigurisë së Kosovës është që pjesëmarrin ta shtrijë në regionin e Ballkanit, përveç në regionin e Babajt Bokës, ku ne do të kemi shumicën e ushtarakëve që do të zhvillojnë këtë ushtrim. Ne kemi dërguar trupa edhe në Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri dhe në Kroaci. Por gjithashtu edhe Kroacia, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria kanë dërguar trupa në Kosovë për t'u bashkangjitur njësiteve tona që do të realizojnë ushtrimin kryesor në regionin e Babajt Bokës, pra në pjesën perëndimore të Republikës së Kosovës. Pra pjesë e këtij ushtrimi do të jetë edhe Forca e Sigurisë së Kosovës. Ministre, cilat janë këto objektivat kryesore të themi të FSK-s sa i përket gjatë këtij ushtrimi dhe si do të kontribuojë kjo në ngritjen e kapaciteteve të Forcës së Sigurisë së Kosovës? Po janë 3 objektiva kyçe për këtë ushtrim që i ka vendosur komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës. 2 nga ato janë objektiva që përsëriten edhe nga ushtrimet tjera Defender Europe që zhvillohet në regionin tonë, më saktësisht ndërreprueshmëria, që është objektiv me të vërtetë i rëndësishëm, sepse njësitë tona përmes ushtrimit dhe përmes aktiviteteve të përbashkëta me Shtetet e Bashkuara dhe ushtrit e tjera partnere, rrisim ndërreprueshmërinë, pra e bëjnë të ndërreprueshme Forcën e Sigurisë së Kosovës me vendet e NATO-s, si në aspektin e taktikave, gjithashtu përdorimit pajisjeve, por edhe të aspektit të komandim kontrollit. Objektiv tjetër normalisht është zhvillimi i operacioneve që do të bëhen gjatë këtij ushtrimi dhe që janë normalisht operacionet e rregullta luftarake të Forcës së Sigurisë së Kosovës, ato sulmuese, mbrojtëse dhe të stabilitetit, kurse veçanti në aspektin e objektivave është pra objektivi pikërisht që theksova më herët, ai i organizimit të pritjes dhe organizimit të akomodimit dhe sistemimit të një divizioni, të një komande, të një divizioni të Shtetet Bashkuara të Amerikës në Republikën e Kosovës, për shkak që me të vërtetë është një punë kolosale që është bërë nga shtabi i përgjithshëm i Forcës së Sigurisë së Kosovës, nga njësitë të FSK-s, General Jashari, Ministria e Mbrojtjes dhe të gjithë strukturat
që të krijojnë kushtet që kjo komandë të funksionojë nga këtu, sepse kjo komandë drejton me gjitha brigadat që zhvillojnë operacione në regionin e Ballkanit. Pra do tjetë qendra e logjistikës, le të themi, komandës amerikane që do të zhvillohet, që do të nisë nga Kosova. Qendra e komandimit edhe kontrollit. Pra nga këtu komandohen të gjitha operacionet që zhvillohen në Evropën juglindore, më saktësisht në regionin e Ballkanit. Si janë menaxhuar këto përgatitje logjistike, më parasysh se është pa një ushtrim goxha i madh kështu me pjesëmarrje goxha të lartë të ushtrive të ndryshme të Evropës, të botës? Kur e thatë në fillim që me datën 26, pra kur sot fillon ushtrimi, në fakt sot fillon ekzekutimi, pjesa e ekzekutimit të ushtrimit Defender Europe 25, përndryshe normalisht që përgatitjet janë bërë për një kohë më të gjatë, parafërsisht për një vit, ne kemi dërguar stafin tonë ushtarak në konferencat planifikuese që janë zhvilluar nga ushtria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Evropë dhe Afrikë, dhe në këto konferenca normalisht pjesëtarët tonë kanë marrë informatat, por e kanë dhënë informatat të nevojshme për ekipet planifikuese atje dhe kanë sjellur ato nevojat që duhet të përmbushin institucionet tona në mënyrë që ta bëjnë të mundur zhvillimin e këtij ushtrimi në Republikën e Kosovës. Gjitha përgatitjet, gjitha aspekti i procedurës janë zhvilluar pothuajse për gjatë një viti, por përveç kësaj edhe njësitë ushtarake të cilat aktualisht gjatë kësaj faze do të marrin pjesë në ushtrimin Defender Europe 25 janë trajnuar, pra nuk është që ushtrimi ka filluar sot, ushrimi ka filluar shumë herët, mirë po tani është faza e ekzekutimit të ushtrimit, kur është edhe ai kulminacioni i gjitha përgatitjeve që janë bërë deri më tani. E thasha një herë, për ne ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme, jo vetëm fakti që ky ushtrim po realizohet në Republikën e Kosovës si vendpres, jo vetëm që Forca e Sigurisë së Kosovës po dërgon trupa edhe po është pjesë e këtij ushtrimi, por edhe për besimin që Shtetet e Bashkuara dhe partnerët kanë në institucionet tona, në qeverinë tonë, në ushtrinë tonë, në aftësinë e tyre për të organizuar një pritje të një divizioni i cili drejton me gjitha